Që qeveria Shqipërisë do të bëjë me qeverinë e Mbretërisë së Bashkuar, por do të ndërpresin punimet e Komisionit të Sigurisë për të patur një lidhje direkte me kolegun tonë Ermal Qori, i cili ka ndjekur një takim që ka patur Zoti Rama me kryeministrin e Kosovës Zotin Albin Kurti, por ka qenë larg vëmendjes së medias. Ermal, të përshëndes, çfarë mund të themi në lidhje me këtë takim? Ka qenë mbyllur, por çfarë ka arritur të zbulosh? Të përshëndes, Arber, në fakt gjithçka ka nisur vetëm pak minuta më parë, konkretisht këtu në vilën 30 në kryeqytet, ku sapo ka mërritur në fakt edhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti në një takim me kryeministrin shqiptar Zoti Rama, i cili ka mërritur për afro 30 minuta më herët se Zoti Kurti, një takim i cili ka qenë në fakt jo i njoftuar për sa i përket aspektit mediatik dhe i paparashikuar të paktën në kuadër të njoftimeve publike, por gjithçka çka kemi mundur të shohim janë pikërisht prezenca e të dy kryeministrave në vilën 30 në kryeqytet, konkretisht pas meje, ku në këtë moment ndoshta operatori na ndihmon pak edhe me pamjet, ku në këtë moment që ne jemi duke folur, të dy kryeministrat ndodhen në vilën 30 në kryeqytet, ku në fakt në bazë edhe të komunikimeve që kemi mundur të bëjmë deri në këtë moment, nuk ka, le themi, një komunikim zyrtar se cila është çështja kryesore ajo e cila do të trajtohet ditën e sotme në këtë takim ndërmjet të dy kryeministrave, por padyshim gjithçka kemi mundur të paktën të ndjekim edhe në ditët e para apo gjatë gjithë komunikimeve që ka patur kryeministri Rama me homologun e tij Zotin Kurti pikërisht në kuadër të bashkëpunimit të le themi vendeve, por padyshim edhe në mbledhje përbashkëta të dy qeverive, ku kujtojmë edhe një herë faktin që pak më parë është bërë mbledhja tetë përbashkëta të dy qeverive pikërisht në Shqipëri për të rritur në mënyrë maksimale bashkëpunimin ndërmjet të dy vendeve, por ajo që ka konsideruar ndoshta më e nxehtë është edhe fakti i një dakordësie për të patur një pjesëmarrje edhe më të gjerë në nismën Open Balkan pikërisht të kryeministrit Kurti për sa i përket edhe qetësimit të tensioneve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Megjithatë, ajo çka mund të themi me shumë le themi bindje është fakti pikërisht që këto komunikime vinë si rrjedhoi e disa komunikimeve të njëpasnjëshme të bëra më herë nga kryeministri Rama së bashku me Zotin Kurti për të bashkuar kësaj iniciative pikërisht për të patur një bashkëpunim të gjerë jo vetëm ndërmjet Kosovës dhe Shqipërisë, por gjitha vendeve të Ballkanit Perëndimor e konkretisht në kuadër të një dialogu të mundshëm mes Serbisë dhe Kosovës, ku erpasere dhe kryeministri Rama ka tentuar në fakt që të jetë ndërmjetës, aq më tepër në një kohë kur situata për sa i përket tensioneve ndërmjet vendeve duket paksa e nxehtë, ku pak kohë më parë pati një tension në kufirin e Kosovës dhe Serbisë, apo në kuadër edhe të le themi aty çka është pretenduar që ka një shtrirje të le themi prezencës së saj Rusia në Ballkan nëpërmjet Serbisë, ku padyshim ajo çka është me interes është sigurisht gjetja e një dialogu ndërmjet dy vende. Megjithatë, dita sonë pritet për të parë ndoshta pak momente në vim, pasi sapo është le themi ka mërritur kryeministri Kurti në vilën 30 pikërisht ku ne u përpoqëm të merrim disa informacione dhe aktualisht do mundohet paksa kohë më tepër të marrë diçka konkrete, ndërsa nuk përjashtohen të gjitha mundësitë që përmenda pak më sipër për kuadrin negocios të dy vendeve për sa i përket edhe çështjes së bashkëpunimit në mes vendeve Ballkanit Perëndimor, por gjithashtu edhe të liberalizimit të vizave të Kosovës, gjë e cila është lobuar tepër nga kryeministri Rama në vendet e Bashkimit Evropian. Mirë, Mal, falënderoj për gjithë informacionin paraprak që përcollën në studio, sapo të kesh ndoshta ndonjë detaj më shumë, futu më një herë dhe kërko linjën. Faleminderit. Mirë, tani do shkojmë në reklamë.